Under të lidhje së Prizrenit, fakteve historike dhe dokumentave historike, kam derin të ftoj Brian Beqirin, një fëmijë që vjen nga qyteti Elbasani, do të recitoj një poezi të mbushur me një patos, jo vetëm patriotik, po me një patos adhetar i shkruar nga i madhi shkrimtar i Kosovës, Ali Podrimja. Unë viri ytë Kosovë, ti një dëfirat e heftura, ti një ëndrat, erërat e fjetura me fekuj, ti një vuajtjet, gëzimet, vdekjet, ti një lindjet e barda, saqet e tukat të kuluara, ta di gjakun që të vlonë e gji, dalgën kur të rah nedve të pajumta, e të fëpërthej do si vulkan, më mirë se kush do tjetër të njohë, Kosovë, unë viri ytë.